Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala ahlihi tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-muntajabin wa ala jami' al-anbiya'i Allahi wal mursalin. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammad, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xheleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatia e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës recituesi i Kuranit është zëri i Allahut që depërton në zemrat e njerëzve. Recituesi i Kuranit nuk është thjesht një lexues i fjalëve hyjnore, por një bartës i mesazhit të Allahut të lartësuar drejt zemrave të njerëzve. Ai që qëndron përpara njerëzve me Kur'an në dorë, në të vërtetë mban mbi supe një amanet të madh, amanetin e fjalës së Allahut, e cila nuk është fjalë e zakonshme, por udhëzim, është dritë, shërim dhe mëshirë për zemrat. Allahu i lartësuar thot në Kur'an se ky libër është zbritur si udhëzim për njerëzimin dhe si mëshirë për besimtarët. Prandaj, mënyra se si ai përcillet ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Nderi i recituesit të Kuranit është i madh, sepse ai bëhet mes shpalljes hyjnore dhe zemrave të dëgjuesve. Përmes zërit të tij, ajetet zbresin sërish në jetën e njerëzve, ringjallin ndërgjegjen, qetësojnë shpirtrat dhe zgjojnë zemrat nga plagështia. Prandaj, recituesi nuk është vetëm artist i zërit, por është dhe shërbëtor i fjalës së Allahut dhe përgjegjës për mënyrën se si kjo fjalë arrin tek të tjerët. Për ta përcjellë këtë mesazh të Allahut xheleshanhu në mënyrën sa më të bukur, ka mjete dhe të domosdoshme. Njëra prej tyre është që recituesi të ketë zërin e tij të bukur, sepse bukuria e zërit i hap zemrat dhe i bën dëgjuesit më të pranishëm me mendje dhe me shpirtin e tyre. Profeti Muhammad, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka inkurajuar që Kurani të lexohet me zë të bukur, sepse bukuria e zërit nuk e ndryshon mesazhin, por ja shton hijeshin dhe ndikimin atij. Zëri i bukur të nderuar dëgjues dhe shikues, bëhet si një çelës që hap dyert e zemrës, duke bërë fjalën e Allahut të ndjerë dhe të përjetuar. Përveç zërit, mënyra e recitimit, meloditë dhe teknika e ndikimit kanë një rol të rëndësishëm në jetën tonë, sepse këto nuk janë qëllim në vetvete, por mjete për ta bërë mesazhin më të gjallë dhe më të prekshëm. Kur recitimi shoqërohet me melodi të përshtatshme, me ndalesa të sakta, me theksim të duhur të fjalëve dhe me ndjeshmëri shpirtërore, atëherë ajetet nuk mbeten vetëm tinguj, por shndrohen në mesazhe që depërtojnë thellë në ndërgjegje. Përveç zërit, mënyra e ndikimit, si meloditë e përshtatura, intonacioni, ritmi dhe pauzat, si dhe theksi emocional, përbëjnë një dimension tjetër të rëndësishëm të recitimit. Këto element nuk janë zbukurime formale, por mjete komunikimi shpirtëror. Një melodi e zgjedhur me maturi mund të shprehë madhështinë e ajeteve të fuqisë hyjnore, butësinë e ajeteve të mëshirës dhe frikën e ajeteve të ndëshkimit, si dhe shpresën e ajeteve të faljes. Në këtë mënyrë, recitimi bëhet një gjuhë universale e emocioneve shpirtërore që flet edhe aty ku fjalët e zakonshme nuk mjaftojnë. Disa nga recituesit tanë të dashur i kanë kuptuar thellë këto dimensione dhe i përdorin ato me urtësi dhe maturi. Nuk e shndrojnë recitimin në performancë artistike, por e kthejnë ato vetëse në shërbim hyjnor, në shërbimin ndaj Allahut xheleshanhu. Ata nuk e vendosin veten në qendër, por e vendosin Kuranin në qendër të çdo gjëje. Përmes këtij qëndrimi, ndikimi i recitimit të tyre shumë fishohet, sepse zemrat zbuten, syt mbushen me lot, shpirtrat qetësohen dhe ndërgjegja zgjohet. Recitimi i tyre nuk dëgjohet vetëm me vesh, por dëgjohet dhe përjetohet edhe me zemër. Në këtë kontekst, recituesi i Kuranit bëhet edukator shpirtëror i shoqërisë. Ai ndikon në formimin e moralit, në përforcimin e besimit dhe në ndërtimin e lidhjes së njeriut me Allahun e Plotfuqishëm.
Recitimi i tij është një thirrje e heshtur, por njëkohësisht dhe shumë e fuqishme. Është predikim pa fjalë shpjeguese, por me ndikim të thellë. Është mësim pa ligjërat, por me efekt transformues. Ai bëhet një fjalë dhe formë e thirrjes estetike, ku bukuria shërben si urë drejt së vërtetës. Është e dukshme se disa nga recituesit i njohin mirë këto parime dhe i përdorin, siç tha, me maturi dhe përkushtim të madh. E shumëfishojnë ndikimin e recitimit të tyre, jo për të tërhequr vëmendjen ndaj vetes, por për ta bërë fjalën e Allahut më të pranishme në zemrat e njerëzve. Kjo është një shenjë në kuptimit të thellë të rolit të recituesit, se ai nuk është në qendër, por Kurani është në qendër të çdo gjëje. Në të vërtetë, recituesi i mirë është ai që bashkon bukurinë e zërit me pastërtinë e qëllimit. Kur niyeti është i sinqert dhe qëllimi është kënaqësia e Allahut, atëherë dhe zëri dhe meloditë dhe teknikat e recitimit bëhen mjete adhurimi ndaj Zotit të gjithësisë. Dhe në këtë mënyrë, recitimi nuk është thjesht performancë, por adhurim, thirrje drejt Allahut dhe shërbim ndaj zemrave të njerëzve. Prandaj, të nderuar dëgjues dhe shikues, recituesi i Kuranit duhet ta shohë veten si mbartës i një përgjegjësie shumë të madhe dhe një amaneti të shenjtë mbi supet e tij. Çdo ajet që del nga gjuha e tij është një ftesë drejt dritës, një thirrje drejt përmirësimit dhe një kujtesë për lidhjen me Allahun e Madhëruar. Dhe do ju doja të thoja se sa më e bukur dhe më e ndjerë të jetë kjo përcjellje, aq më shumë zemra do të kapen dhe do të hapen drejt fjalës së Allahut xheleshanhu, do të ketë sa më shumë shpirtra që do të preken dhe do të ketë shumë njerëz që do të pranojnë se mesazhi hyjnor është ai i cili rregullon dhe jep dritë jetës së njerëzve në këtë botë. Në këtë momente, të nderuar dëgjues dhe shikues, duke ju lënë në mbrojtjen dhe ndihmën e Allahut xheleshanhu, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi ju.